Po, ato aplikacion i ri, njësoj si aplikacioni tjetër, apo din që është një aplikacion tjetër. Si aplikacioni tjetër që rren te, TikTok-i, apo? A, shka pe përmen o burr? Pse? Unë më kun se përmeni, Po, te apaqorët e kimi bo reklama? Po thotë që pi bojna reklamë TikTok-it. Qysh pi ban reklama o burr, se Okej. kjo kam rrëzu kete e di unë e sigurt, mos më kallzot. Një shtëpi e reklamojshin. Në Deçan, të ishin shtëpia ma e mirë, o burr, 600-700 mijë euro, ku e di. Edhe e vërtet ka pa plak. Me shtë emisioni 05, për shumë Lulin, viralitetin ma të madh. Lul, çka u bo? O, Çka burr, je këtu? Jam morë shnitë nalë, në Deçan jam të lyp një farë Fatmir Pongjaj me që një farë aplikacioni fat, o burr, qëre, i kom morë së letra, i kom primtu dhe sun jam të gjithë shpinë e vet. Kallzoja kamerës që janë këto letra. Që o burr, që. Fato, unë pi shop, po Fato, aplikacion i ri, njësoj si aplikacioni tjetër, apo din që është një aplikacion tjetër. Si aplikacioni tjetër që rren te, TikTok-i, apo? A, shka pe përmen o burr? Pse? Unë më kun se përmeni, Po, te apaqorët e kimi bo reklama? Po thotë që pi bojna reklamë TikTok-it. Qysh pi ban reklama o burr, se Okej. kjo kam rrëzu kete e di unë e sigurt, mos më kallzot i mu. Në Deçan. Deçan. Ke ardhë ekstra këtu, the me kërku, Fatmir. O, kam e lyp, që ka një bas shu, përveç pak. Hajde, okej. A e lu? Përshëndetje. Fatmir Pongjaj shtëpia në Allah ide. Se Fatmir Pongjaj shtëpia aty çka është? Ku? Se çka? Këtu, a? Po që. Që kjo e Fato, a është që kjo Fato? Po që kjo. Faleminderit shumë, kalosh Faleminderit mirë, shumë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Lul, e gjete. Hajde bre, Po, a të pengojmë ne me ardhë? Hajde be, hajde mos ja. Hajde, okej. Hajde. Hajde. A u që kjo një përshejt kuqe, ko. Kuqe, hajde ta shohim. Inshallah s'ko naj qenë. Apo kërcen derë. Inshallah s'ka naj qenë, thejka. Po Fatmir! Po valla, çaj e shtëpia, çaj e shtëpia. A jemi si... Përshëndetje. Fatmirin Luli ka ardhë me lyp. Wallah. Lul, ja, po ngut është Lul. Çe për sheja? Çe? A thash? Po thu që... Çe? Çere për sheja Fatmir Pongjës, çere? Ha, ba, blako. Unë e di, a mos e kom di që kjo aplikacioni Fato është i Fatmir Pongjaj. Po e kom pas po një postim një herë, e ka pas bon, do artista e kam pas bon, një shtëpi e reklamojshin. Në Deçan, të ishin shtëpia ma e mirë, o burr, 600-700 mijë euro, ku e di. Edhe e vërtet ka pa plak, qëre. Tash, a ki kërkesa, ki me bisedu me ta, çka ki mi thonë? Ty be, s'ko ka heq të ndokët. Hajde ta shohim. Ja, s'besoj se s'du me bisedu me ta. S'dën. S'do se Veç ka ardhë me pyet kur po hapet aplikacioni, apo Lul? Bazenti, aj, me de, aj. Apo gjuhë është njëherë në bazen? Fato, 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 Fato. Qëre njerëz? Që ky aplikacioni Fato, ato aplikacione tjera që janë, bani delete ma mirë. S'ko ma i mirë, s'ko ma i mirë.